E po arë që ka bilë në kote Donald Trumpit në imi ose... Jo, jo, nuk bëjë shosë, se kam përmë. Maga Vendose në YouTube, transmitime se... Jo, tash që ka fitu, dhe unë e mëj me majtë atë ka pilë. Jo, s'është e vërtit, Edhe Fromi këmë thonë kushtrimit. Ashtë e vërtit, kjo. Të ishim aty, i tharë që Trumpit do fitoj, mendimet e mija kanë qenë edhe në kandidaturën e parë të tina, kom qenë ndër vetëmit që kom thonë do fitoj. Sepse Amerika ka qenë një krizë ekonomike, kuptoni, dhe duhet Amerika tjetë e fuqishme. Nëse Amerika nuk është e fuqishme ekonomikisht, nuk ka mundësit e përkra botën, nuk ka mundësit e përkra Kosovën. Dhe për këtë po them. Dhe ti i bindur që Trumpi është motori i funksionimit ekonomik. Po do ta funksionalizon edhe një herë, do ta fuqizon biznisin, do t'i fuqizon edhe lidhjet Kosovë, Shqipnia dhe vizet shqiptare me Ameriken. Mos harroni se mandatin e parë të Trumpit do shta s'keni harru. Drejtori inteligjensës i NDI-s ka qenë John Ratcliffe. John Ratcliffe ka është në lidhjet e ngushtë me shqiptarët që 30 vite. Kongresist nga Teksasi, njeri që udhëheqë inteligjensën amerikane. Dhe ne kemi punuar shumë afër me te. Ne kemi pyet gjatë kohës që thëshin Trumpi pendon Kosovën. Pa unë e njofë shumë mirë Kosovën dhe është e vërtet që një Kosovën dhe është e vërtet që ka lidhë shumë ngushta me shqiptarë amerikanë. Shpresoj dhe besoj që John Ratcliffe, ish kongresisti dhe ish drejtorisë inteligjensës amerikane, mund bëhet sekretar shteti? Mund bëhet sekretar shteti? Mund bëhet sekretar shteti? Tani ka përsyje që nuk e kemi pozicionin shumë për të thënë mos bëhet grenelli, edhe nëse bëhet grenelli,